Të gjithë ishin bërbashkë për ta vrarë, por Durimbami ishte objektivi vështirë për të eliminuar, edhe pse për kokën e tij, rivalët vendosën 1 milion euro. Në po të njëjtën dosje revanshi ku Ervis Martinaj, Arben Doka apo Avdylaj Teshiakut donin duemos ta zhduknin, 45-vjeçari ishte shpallur në kërkim dhe ndaj tij u vendos masa arrest në burg në mungesë përvrasje dhe tentativ përvrasje të tre personave. Mes tyre, edhe vet ish deputeti socialist Arben Doka, por liria e të fortit të Niklës nuk zgjati shumë. Policia e shtetit njoftoi këtë të mërkurë se Bami, i cili dy ditë më parë u shoqërua nga autoritetet e Dubajit, tashmë është arrestuar dhe për të kanisur procedura ekstradimit. Autoritetet shqiptare kishin mundur të gjurmonin lëvizjet e Bamit në Dubaj dhe njoftuan kolegët e tyre për zonat ku mund të fshihej ai atje, siç në fakt rezultoi e tillë dhe u kap. Ai u shoqërua bashkë me të vëllain Valterin, i cili pas verifikimeve shkencore në bazë të dhënave të dërguara nga Shqipëria në Emiratet e Bashkuara Arabe u la i lirë, pasi për të nuk ka asnjë mas arresti. Sjellja e tij në Tiranë do të jetë e vështirë, duke pasur parasysh se Dubai konsiderohet vendi më i vështirë në botë për ekstradime, dhe pse autoritetet tona pritet të luajnë çdo kartë për t'i bindur, përfshirë këtu edhe me partneret e Interpol. Vendi ynë prej kohësh synon një marrëveshje ekstradimi me Emiratet, por akoma asgjë nuk ka në këtë drejtim. Durimbami është në akuzë në dosjen revanshi për 4 vepra penale, nga sigurimi kushteve për vrasje drejt e grupi strukturuar kriminal, kultivim droge dhe kryerje të veprave penale nga organizata kriminale ose grupi strukturuar kriminal. Durimbami bashkë me Ndrit Doklen, Marklen Hakën dhe Gjelal Rajën do të vrisnin Arben Dokën. Detyra e tij do të ishte sigurimi informacioneve për lokalizimin e ish-deputetit dhe të njoftonte të tjerët. Ndërkohë për vrasjen e Tore Gjecukës dhe Eri Gers Mihasit, 45-vjeçari ka pasur rol kryesor të organizatorit. Bashkë me ish-policin Altin Morina, ai akuzohet për kultivim narkotikësh në zonën e Krujës.